ndoshta sot edhe edhe loja si luajn nuk ishte e bukur, nuk ishte për përsi, por megjithatë rezultati i arsyeton të gjithë. Po, ndoshta dobija më e madhe prej kësaj loje është kjo, do të thonë pas disa avantajit shumë shpejt kalum në avantaj që të regoj se një stabilitet, një karakter të mirë, karakter stabil. Po, më shtë një kongresor që u largua i rrituar me atë zëvënsim, që ndodhi? Po, problemi ati nuk kumë besi duhet. Kongresor, me skushën mirësat, një knaqën, kam një skushën? Po, deri diku, po, sigurisht se jam knaqën, pa edhe Bosnjakun që i përmende, nuk e ndjora përshka lujes dobet, thjesht dojshet e përforcoj me një lojtar ma defensiv mesin i fushë. Nësër, shumruan 3 nësit të rëtë, shka një kjo për lojës sportës? Po, sigurisht se është, se vetë veti u sulmun, se quhët edhe i duhet të shenoj, por me gjithat, për ato është e mirë se marë një vetë besim. Një fitor që vjen për parën deshës me Tiranë, do të ndikoj pozitivisht i kësë? Po, presëm sigurisht se pozitivisht të ndikoje dhe duhet të ndikoje. Ajo që fa shqetson më shumë tifozë dhe opinionin sportive është faktë që sojnë gola shumë lehtë. Po, e... Një planifikuar, në shoni diçka brënda skuadrës, apo një anarë ndoshta duke ketë në i përforcim në atë rapartë? Po, në gjithë rapartë kërkujnë përforcim. Golat lehend, mire kini vrejt, sepse nëse kini vrejt, në lojët e fundit ne kemi bon disa kombinime me mbrojtjen. Ashtu që sigurisht se edhe në repartin e mbrojtjes në duhet për forcim.